Pini u inselita, që të fitoni lojën. Nu shtin me kesh, Heidi. Sa të që furë, atere, nuk e dipse. Unë uri në përvënde, seriozitet maksimal, Romeo. Ajde, zemër, mbyllet derën. O, jo, mos e mbyllet derën, lërë taj roset, pak. Ajde. Jani, nu do gocë atjera që shjetu vizdum kamera. Tani. Ok. S'ke shumë kohë, gjithsesi. Meri, tu Meri, edhe ti. Sa jemi, numroj në qip. Të dëgjoj motrën ton. Numroj, sa jemi. Dhe qikra aki. Me një prëmbaj aty, tha. Me një dora aki. Tani, seriozitet. Ajde, Alfio. Po atë e di unë se si qa bëj. Prit, kur të lezoj zarfin. Jo, jo, seriozitet maksimal. A do, ka penalizime pastaj. Ka penalizime nëse nuk, nëse unë kundërshtohem. Prit. O të vdesëm për ty, moj. O mbretëresha. Vesa. Vesa. Qërë, Vesa. Vesa, nuk të lejohet ju komunikim me liderin. Qysh du folion? Te kam fol, që shme folion personalisht, nuk mund shme më përzin jetë. Do t'a zgjidhim pasit. Po ne t'a lezojnë, mos e bo një film, ne dalim filtrat e filmit, pa zotën, të lujt filmin. Banor! Po pësi se kuptani, liderën? Banor, dëgjoni tani, banor, për lojën që vëllai i madh ka menduar për ju, duhet të ndajeni në dy grupe. Ilnisa, si lider i shtëpisë, ka të drejtën të përzjedh grupin e vetë me 11 banor të tjerë përveç vetës. Besa, dëgjove? Pasi të ketë mbaruar zgjidhjen, pjesa e mbetur e banorve do të jetë grupi dytë. Pra, e kuptuat pjesën e parë? Unë zgjedh 11 parët. Me bashkë me mua. Lexoje deri në fund, lexoje deri në fund pastaj. Detyra juaj. Prit. Nuk, ora vëlla, kur lexohet zarfi, çoje deri në fund, mos jep shpjegime më. Më fal. Detyra juaj është të mbani me duar në formë zinxhiri 11 shishe ujë qelçi Selita, duke lëvizur dhe duke bërë çdo aktivitet si grup pa i lëshuar në asnjë moment shishet e ujit nga duart. Të vetmet duart të lira në grup do të jenë ato të banorit të parë që nis zinxhirin dhe të banorit që e mbyll. Ata do t'ju ndihmojnë të ushqeni dhe të visheni. Deri kur? I vetmi moment kur mund të shkëputeni nga zinxhiri është për të shkuar në tualet, por pa u shpërndar. Loja. Loja. Loja do të zgjas deri në momentin që njëri grup të rrëzoj një nga shishet. Grupi që fiton ka të drejtën të porosisë çfar ushqimi të doj nga jashtë. Por keni nga ky moment vetëm 20 minuta kohë të ani të kryeni nevojat personale dhe të filloj loja. 20 minutat e fundit. Po jo, një sekund, një sekund. O, o, o! O, Klodi! O, ndaj skuadrat, a jetë tu qa përmo, ndaj skuadrat, pas taj ishë përmo. Po prit mërë se këta u quen. Po pësi i thët ikë, po da. Po pësi i thash ikëni, i thash unë. Prit, prit. Po sigurisht janë një. Po prit pra një sekund. Unë nuk thash përnda unë, i thash përnda unë i unë. Thash suksesa. Apo vazhda me grupin. Po, ajde. Unë po ndaj grupin atere. Deri sa të rëzohet shishja. Desa. Atëre për lezoj dhe njërë. Sjeruar me vlajnë e matë kam i denzë. Dako. Do të shpa fjetë pra. Se ma me ngloje që të bërë atë e që nejtë në tri. Ja, ja, digjoni edhe një. Roza, ajde, ullun edhe një. E kuptuam. Ja, nuk ka nevoj. E kuptuam. Në regut, e lezojmë dhe njërë. E kuptuam. Po se ka kuptuar Fationi, Ade dhe Gabriele. Për lojën që vëllai i madh ka menduar për ju, duhet të ndajeni në dy grupe. Ilnisa si lider i shtëpisë ka të drejtën të përzgjedh grupin e vet me 10 banor të tjerë përveç vetes. Më falni, 11 banor përveç vetes, pra 10. Pasi të ketë mbaruar zgjidhjen, pjesa e mbetur e banorve do të jetë grupi i dytë.
Pra zgjedh unë para dhe ç'a metet mbetet. E kupton? Atëre. Ni banor për vetë vetes, i bini 12 juve. Po pra 12 me 12 më faqe. 12 12. Jo, 12 12. Po pra. 12 se nuk është. Ka ka ik drini. Po pra. Un drini po. Ti zgjedh 11 banor. Legjën ta zgjedh një më shumë. Kaq pra. Çe privilegji nisës është më të ngjecur sepse shtohet. Ti t'ju shof njerë? Apo... Po pra, këtë po them, këtu ishte. Atere, zjedh Albin si filim. Hajde Albin këtu. Qo? A, që nga knaqen këtu mod. Mama që nga... Hajde Albin. Erdare, Lala. Meritonin. Romeon. Sa e tash bërë kompetitive, Jota, shkerë që di uva. Rozër? Jo, pra, ka drejt mi zjetë gjithaj. Ashtu është, ka drejtën ajo një më lishtë. Masi e zjetë. Në ndo shishet e ujtë. Po duke vetë si ushtarë. Sarën. Si duke vetë si ushtarë. Ma e shishet në tonë që ma. Praktikën. Julien. Hajde më qohë, ha? A pëse më qohë ti? Hajde për të shi. O jo mërë prit, t'ju zjedhë unë edhe... Hajde më. Hajde Julien tu. Ja, ja, mire. Më largozën. Pëse më bëllon shu si harë? Shiko, në duhet qesën futar, në duhet një me krapë mëj. Me kratë më dhejnë. Alfion. Me kratë mëjë, se të gërë në dhejnë. Po, Alfion. Së gjërimi. Qarta, me kratë mëjë. Ti që e shumë. Se vratë që se më rabinë. Me nesë. Juli, mos në bëjë për qeshë, në bëjë shiqë. E, po këto... Nesë e drejtë, se e thamë, nesë samë kompetitive. Fationi. Unë zjedh më mirë të ketë qikë dhe grupi këtë jemi qikë shumë brumë. Jo, nuk në njërësot. Ato janë unë atyre për i bëjnë dirë mërë të fitojnë, të knaqet vesa. Unë zjedh të jemë këtej më mirë, nëse mundem. Lëre fakcionin, më peshën që ka lëre t'jafë t'jafë i dirë për të shajde. Lohese, 20 minuta kohë këla ka me ty se t'je në urdrat e mija këtë jafë. Do dhjesi. Grupi tjetër. Nëse mundem gjithmonë, ha? Këptoj, më shkoj dy ditë, dy shkoj në banjë. Se në zanë mojtë kënë gëzë. Rike, merë rike. Merë rike. Po në banjë, në jeshtë kurë. Qatë gëzë, ja. Unë se ditë në... Po, së dëshën që e kom regjistru u shtëri. Po pra, tani, për momentin, asë jene. Së dëshën që e kom batërë. Së dëshën. O zemër tani po flasë. Që zinë gjithë, do kapësishë që si shamia. Hadë se shku 20 minuta, Juri. Zoti, mëna vërë. Mërë, mërë. Mërë, mërë. Në urrë atë e mija, thotë. Zjedhe një më vështimë një më mërë. Bardi, ajde, bardi. Hajde, bardi. Në zjedhi fjallë. Merde vini, vini. Ajde, mërë të një. Sa feministe je. I more gjithë. Po shifë është verë si burë. Sa feministe, këtë me shkri këtë zjedhë. Shumë ja feministe. Jo, po jam unë Lacia. O, në lërë të një, po së do asë, s'ka mërë gjithë ditë. President. Arta. Ajde, Arta. Ta shira mën për femë. Alfio, po e bënë atë Allah? Alfio, po e bënë atë Allah? Shumë, këtë një gjerë. Volin, dhe plakë, sorry. Shumë feministe. Po, ajde tani. Ka qëndrimi. Jo, ishjo. Po ka që bënë me një një mashkë, se ata e bojnë shefin, se femë në atë shtypë. Keni tani 20 minuta po. Ej, u duar!
bom. E komode, komode. Ajde një qikë të në gjithë. Ajde në shpegoj. Ajde në drojnë. I këpër një kasa një. Ajde në drojnë. Ajde në drojnë. Dhe të kishemi me tuta me gjëra, vësa? Ja, nga.